Relatua dhe ju, ne kemi depozituar dy kërkesa ankimore për qarkun e Beratit. Le të fillojmë fillimisht me pjesën e pavlefshmërisë së kërkesës tonë ankimore. Në qoftë se doni, unë mund ta relatoj atë. Dakor, atëherë filloni me relatimin e kërkesës ankimore numër 35, që ka për objekt kundërshtimin e vendimit numër 339, datë 4/5/2021 të Komisionit Shtetëror të zgjedhjeve për miratimin e tabelës për mbledhje për rezultatin e votimit në qarkun Berat. Shpalljen e pavlefshme të procesit të votimit në qendrat e votimit të qarkut Berat dhe përsëritjen e zgjedhjeve për këtë qark. Fjala për ju. Faleminderit, i nderuar zoti Çefa, nderuar antar të Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve. Ashtu si relatuat dhe juve, kemi depozituar dy kërkesa për këtë qark, duke parë se konflikti për pjesën e objektit mund të ishte ngritur nga ju, kështu që në të mirë procesit hetimor dhe administrativ, ne kemi depozituar dy kërkesa të ndara, njërin që ka për objekt pavlefshmërinë e procesit të votimit në shumë qendra votimi, si keni të listuara në këtë kërkesë ankimore, dhe tjetra, domethënë dhe përsëritjen e zgjedhjeve në qarkun e Beratit, dhe tjetra që ka të bëjë me ndryshimin e vendimit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve 339, datë 4/5/2021, rinumërim dhe rivlerësim në të gjitha ZAZ-ët në 6 ZAZ-ët e qarkut Berat. Për sa i përket kërkesës së parë, të bëjmë dije që pas përfundimit të procesit zgjedhor dhe pas shprehjes së Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve me vendim për miratimin e tabelave për mbledhje për qarkun e Beratit, me shkret zyrtare, Lëvizja Socialiste për Integrimi është drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të marrë gjithë materialin zgjedhor, qoftë ky filmik i kamerave të cilat ishin të fokusuara në fletën e votimit në çdo VNV, qoftë dhe pjesën e materialit shkresor të çdo ZAZ-e që ka të bëjë në pjesë të rëndësishme me librat e protokollit që janë mbajtur nga antarët e ZAZ-s mbi problematikat të caktuara në ZAZ-t e qarkut Berat. Nga këqyrja e gjitha këtyre pamjeve, ka rezultuar informacioni vijues. Në ZAZ-t janë konstatuar tentativa për votim të vishtë nga njëjti zgjedhës, fakti konstatuar nga printimet e pejt në përmbylljen e procesit të votimit. Është konstatuar mungesë e operatorit të pejt në QV 3426 Karkanjoz. Në këtë QV, procesi identifikimi të krye në përmjet listës zgjedhore, manuale, pasi u informua ZAZ-ja. Në këtë procedur nuk disponojmë asnjë vendim apo proces verbal të QV-s, dhe nuk është mbajtur nga krye fundin librën e protokollit asnjë vendimare lidhur me kalimin e procedurës në kundërshtim me aktet rregulluese të Komisionit Rregullator për fillimisht njoftimin e operatorit për zvendësimin e pejt dhe më vonë pas 3 orësh të fillonim një procedurë manuale votimi. Duke qenë se është një shkelje e theksuar e ligjit dhe ka pretendime nga ana e subjektit ton që ka pasur parregullsi të procesit në këtë QV, e kundërshtojmë këtë QV duke vijuar më tej me QV-n 3431 që ndodhet në Ullinjas. Pas hapjes kutis fletës votimit nga verifikimi i procesit verbalit të mbyllur dhe së printimit pej, unë konstatua mos përputhje të tyre me numrin e zgjedhësve dhe fletëve të votimit. Falni ka, mangësi të theksuara të shënimit në pjesën e posaçme lidhur me gjinin femërore që ka marrë pjesë në këtë QV. Për këtë arsye u kërkua hapja kutisë materialeve zgjedhore dhe u konstatua se aty kishte mosprëputhje ndërmjet raportit PEI dhe procesit verbalit. Nga raporti PEI rezulton se u identifikuan 206 femra, ndërkohë që në procesin verbal është shënuar 211 femra. Në raportin PEI rezulton se nuk u njohën shenjat e gishtave të 39 zgjedhësve ose rasteve, ndërsa në procesin verbal citohen 13 raste. Në raportin PEI rezulton se ishte një rast i veçantë në vendim gjykate, ndërkohë që si pas parashikimeve ligjore, nuk është i evidentuar në librin e protokollit, si dhe nuk kam marrë kopje të njësuar me originalin, ose original, ashtu si që parashikohet në ligj, lidhur me këtë rast. Ishte një rast votimi i shënuar dhe i shtuar në legjistën e posaçëm, pa u dituar arsyeja, dhe këtë se kuptojmë nuk ishte asnjë lloj informimi dërzazën lidhur me këtë fakt. Në regjistrimin e votuesve u vure shtesat e emrave me shënim dore të personave
të identifikuar në numër serie të kartave po pa nënshkrim të votuesit, u verifikuan kuponat e printimit PET se cilit votues, nga ku rezultoi se numri tyre ishte më pak se numri fletëve të votimit dhe se numri zgjedhësve në këtë rast. Në përfundim, GNV mbajti proces verbal të postatimit të dhe propozoi për shqyrtimin nga KQZ dhe më pas kjo hartoi tabelën duke bashkëlidhur dhe dakordsinë e tyre sipas asaj që keni në librin e protokolleve depozituar në cilësinë e provës materiale nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Vazdojmë me ÇV-n 34-45 që ndodhet në zonën Bogdan. Grupi numërimit pas hapjes kutive të votimit konstatoi se mungonte raporti i printimit PEI, përfshir mungesë për raportin e hapjes dhe të mbylljes së këtij të teknologjisë së futur së fundmi me ndryshimet e bëra në kodin zgjedhor. Si dhe nuk ishte shënime apo konstatime të librit të protokollit lidhur me këtë fakt të mungimit të procesit të fillimit, të votimit, të vazhdimit dhe të mbylljes së tij. Në këtë qendër votimi ka mungesa të theksuara që lidhen me mangësi ose mungesa të legjisit të zgjedhësve ku konstatohet mos në shkrimi të gjithë zgjedhësve në kundërshtim me ligjet dhe aktet ligjore të Republikës së Shqipërisë që normojnë pjesën elektorale në Shqipëri, gjë e cila ngret dyshime të arsyeshme për procedurën e votimit, mungojnë kuponat e votuesve nëpërmjet identifikimit elektronik, nuk ka asnjë shënim regjistër të posaçëm të protokollit. Dyshimet e sipërcituara lidhen me procedurën e ndjekur nga ÇV-t, lidhur nga antarët e ÇV-ve në këtë rast, lidhur me mënyrën e identifikimit dhe nxjerrjes së rezultatit pjesëmarrjes në votime të kësaj qendre. Nga momenti që nuk kanë funksionuar PEI, nuk e di se si është bërë llogaritja, nuk kemi një ide të saktë se si është bërë llogaritja, se s'kemi një procedurë ligjore të mbajtur për këtë ÇV. Vjojmë të temi ÇV-n 38-13 që ndodhet në Drobonik. Sipas vendimit të KZZ-s, është hapur kutia votimit nga grupi numërimit dhe është konstatuar mospërputhje numrit votuesve me fletët e votimit. Kjo kuti është mbyllur pa vendim dhe pa proces verbal, gjë dhe fakt shumë i rëndë ky. Dhe është lënë në fund të numërimit në mënyrë që mos pengojë procesi. Është kërkuar suport nga KQZ-ja, suport i cili i është dhënë sipas shënimeve që janë mbajtur në librin e protokollit. Pas disa orësh antarët e ZAZ-s kanë diskutuar mbi vendimarrjen për administrimin e kësaj kutie. Nga libri i protokollit pasqyrohet se 3 antarë kanë kërkuar pavlefshmëri të kësaj kutie, ndërsa 4 antarët e tjerë kanë kërkuar që kjo kutie të rinumërohet. Pasi ishte numëruar një herë pa mbajtur asnjë akt të shkruar që detyronte të gjithë procesin e numërimit sipas akteve ligjore dhe nënligjore. Pasi ka përfunduar numërimi për subjektet politike, është konstatuar risjedhjen me vendim të ZAZ-s të kutisë të lënë pa proces verbal të mbylljes apo konstatimit parregullësive. Pas rihapjes kutisë u konstatua se numri votuesve nuk përputhej me fletët e votimit. U hap kutia e materialeve zgjedhore në këtë rast, nuk u gjend asnjë zgjedhës në regjistrin e posaçëm. GNV hartoi tabelën përmbledhëse dhe sipas konstatimit rezultoi se numri i zgjedhësve nuk përputhej. Në këtë moment KZZ, kryetari dhe përfaqësuesi i subjektit politik Partia Socialiste, është kërkuar ndryshimi i shifrave faktike. Ne kemi kërkuar për të vërtetuar këtë fakt, se pavarësisht se është mbajtur konstatimi në proces verbalin përkatës, kemi kërkuar kamera 360 gradë të cilat duhet të ishin dhe me audio, për të cilën ka ndodhur një fakt shumë i rëndë që është kërkuar që të ndryshohen shifrat për shkak të një mospërputhje që ka pasur në kutinë e votimit, dhe është kërkuar me insistim duke pezulluar procesin për një kohë të mjaftueshme dhe ju mjafton të shifni nga pamjet filmike të kamerave 360 gradë të ÇV-s 33-18 që ndodhet në Drobonik, kur është lexuar kjo në ZAZ-n e saj, ndodh një fakt shumë i rëndë që protestojnë haptazi, ndonëse nuk dëgjohet me audio, po duket domethënë alterimi i këtyre personave që kërkojnë me ngulë që antarët të firmosin një tabelë ndryshe nga ajo që ka qenë fakti në këtë qendër votimi. Pas disa orësh debatesh, konstatime, shkënsënime, tensione nga ana e ZAZ-s të ushtruar nga kryetari i saj, u vërtetua nga kamera 360 gradë siç tham dhe proces verbal i mbajtur nga KZZ-ja, po shihni zonja Teuta Muçoglava që kanë qenë antare e vendit numërimit votave nga e zgjedhur nga Partia Lëvizja Socialiste për Integrim,
Urat akord dhe artohet saktësisht si u gjenë në kuti për shkak të sistemin, nëse sistemin nuk e pranonte shkakun e mos përputhjes. U bëhe mundur në përmjet manipulimit të shifrave ndëryrja në qendrën e KQZ-s me qëllim për të mundësuar printimin nga sistemi i tabelës të rezultateve dhe këtë konstatim ju e keni dhe në materialin faktik provues që ju kemi vënë në dispozicion, ku shifën gjitha kontestimet me procesverbalin për katës nga antarja jon e vendit numërimit të votave. Ngjarja është dokumentuar nga sistemi, siç u tham. Në këtë rast e konsiderojmë shumë të rëndë këtë ngjarje, për shkak se ka dhënë dhe suport KQZ-ja duke sugjeruar ndryshimin e të dhënave që ishin gjetur faktike në kuti, duke pasur pamundësi operatori për të treguar dhe për të quar online, të themi, të dhënat atje, është dhënë dhe nga KQZ-ja një suport ku është kërkuar që bëni një raportim midis jush, vendosni midis jush, pavarësisht se ka të dhëna të ndryshme nga ato që keni gjetur, vetëm na e bëni kështu siç duam ne në mënyrë që ta dërgoni sistemi t'ja u pranojë në këtë rast. Vjen me temë që vën 3356 gjatë numërimit të votave për kandidatin e konstatuar janë konstatuar gjitha votat që ishin vendosur në zarfin 06 për subjektin politik. Dhe me qenë se si pas vëzimit komisionerit shtetëror të zgjedhjeve, ky zarf nuk duhet të hapej, grupi numërimit të votave ju dedikuar ZAZ-s për këtë problem. KZAZ sugjeroj plotësimin e tabelave me zero. Ky është një tjetër fakt i rëndësishëm që përbën shkelje të rënda të ligjit. Ju përpara jush keni në cilësinë e provës depozituar nga ne. Këtu përpara kam KZAZ-n 66, grupi numërimit 01, ÇV-ja 3356. Të gjitha votat e kandidatëve, të gjithë subjekteve politike, janë me zero. Do me thënë, nuk është numëruar vota e kandidatit. Ju e dini shumë mirë që me ndryshimet e kodit zgjedhor, zgjedhësi mund të kishte votuar dhe vetëm kandidatin dhe jo subjektin politik, dhe kjo vot numërohej për subjektin politik. Në këtë rast, kemi zero rezultate për kandidatet në qarkun e beratit për gjitha subjektet që morën pjesë në zgjedhjet e fundit 2021. Ky fakt është shumë i rëndë, për shkak se kemi provat mjaftueshme që votat për subjektit ton ose për kandidatët tan nuk janë kualifikuar si tilla, për shkak se nuk është hapur zarfi 06 ashtu siç pasqyrohet dhe nga vendimarrja e librit protokollit të mbledhjeve të ZAZ-s. Mëtej vijoj me një vendimarje që është marrë në ZAZ-n 66, mba numërin 17, datë 27.4.2021. Në faqen 2, konstatohet qartë votimi ndryshe dhe kundra i tre antarëve të ZAZ-s. Nuk po përmend emrat për shkak të rezervës ligjit. I pari antar i ZAZ-s, që flitet për ÇV-n 34.45, relaton se ka flet votimi më shumë se zgjedhësit. I dyti është relaton se është kundër këtij vendimi, se ka flet votimi më shumë se zgjedhësit. Dhe i treti thotë që ka flet votimi më shumë se zgjedhësit. Pra, palishmëritë e ndodhura në këtë qartë janë të karakterit të rëndë të ligjit, të cilat çojnë në sipas mendimit ton, duhet të çojnë kaos në vlerësimin e provave me objektivitet, duke pranuar kërkesën tonë për pavlefshmëri të shumë qendrave të votimit sipas objektit që kemi vënë në këtë kërkesë dhe duke kërkuar nga e para ribërimin e zgjedhjeve në këtë qark. Po ashtu vijojmë ÇV-34-29 fraksion 1. Rezulton flet votimi janë hedhur jashtë kutinë, janë hedhur në kutinë e materialeve zgjedhore. Nuk e di se si mund ndodhi që flet e votimit të votuesve të gjenden në kutinë e materialeve zgjedhore ndërkohë që në qendrën e votimit, kutia e materialeve zgjedhore ndodhet jo e aksesueshme nga zgjedhësit, ndodhet në një krah të lënë më njan dhe votohet vetëm me një kuti në zgjedhjet për kuvendin. Në ÇV-n 33-18 rezulton se ka pasur flet votimi tepër. Nga dokumentacioni kësaj ÇV-e mungon raporti pajisjeve PEI. Në ÇV-n 33-25 GNV kërkon të asistohet nga antarët e ZAZ-s sepse kishte mospërputhje midis raportit PEI i cili numëronte 393 votues, ndërsa nga kutia rezultojnë 389. U vendos ndërprerja e numërimit dhe u procedua me hapjen e kutisë materialeve zgjedhore. Nuk
thuat se çfarë ka ndodhur më tej në librin e protokollit. QV-ja 3330, GNV kërkon praninë e përfaqësuesve të ZAZ-s për mos përputhje. Raporti pasqyron 284 votues fizik, 284 votues dhe fizikisht gjendin në të 283 vota. U hap kutia materiale zgjedhore nga ku rezultoi një fletë e pavlefshme, duke verifikuar nëse në QV është mbajtur proces verbal për katës, është bërë shënimi në librin e protokollit dhe pse nuk është proceduar në futjen e kësaj flete votimi sipas buzëvesit të komisionerit në zarfin për katës së fletëve të dëmtuara nga momenti që është konstatuar si e tillë. QV 3440, sipas GNV u vure mos përputhje midis PEI dhe fletëve të votimit ndodhur në kuti. Vijojmë me ZAZ-n 65, QV 3270, konstatohet mungesë e raportit përmbylljes PEI. KZZ vendos hapjen e kutisë materiale zgjedhore, aty konstatua mungesa e raportit dhe aty u konstatua mungesa e raportit PEI. Vijojmë me QV 3275 nga libri protokollit të ZAZ-s 65 ka pasuruar problematika të caktuara në këtë qendër votimi. Ka mos përputhje të procesit verbal të fletëve të votimit të përdorur nga QV-ja. QV-ja sakson se ka 570 fletë të papërdorura. ZAZ sakson se fletë të papërdorura nuk janë 570, po numri i tyre rezulton të jetë 588. Sipas librit të protokollit dhe tabelës përmbledhëse të kësaj QV, rezulton mos përputhje shifrash. Ka diferencë prej 18 fletësh nga procesi verbal i QV-s të gjetura nga GNV-ja. QV 3287 rezulton se ka mos përputhje fletëve votimi të gjetura në votim në proces verbalin e QV-s dhe pas hapjes kutisë materialeve zgjedhore, një fletë votimi mungon. Dhe tabela përmbledhëse e miratuar nga KZZ me shifrën e numrit të zgjedhësve që kanë votuar në këtë QV, ka mos përputhje me numrin e votave të gjetura në kuti, referuar proces verbal të grupit numërimit numër 10 dhe shënimit të librit të protokollit për ZAZ-n 65. QV 3307, grupi numërimit numër 3, në momentin e hapjes kutisë materialeve të qendrës votimi, konstatoi mos përputhje të fletëve dhe votimi të raportit PEI dhe proces verbal të QV-s. Mos përputhje ka dhe në përmjet fletëve të papërdorura, të cilat rezultojnë të jenë të raportuara në këtë rast 490 dhe jo 491 si pas proces verbal, qka ky që bën që një fletë të dilë të mangut. Vijojmë e ZAZ-n 63, QV 3472, GNV nuk konstaton në brëndësit kuti së fletëve të votimit të raport të PEI. Informacioni shpjegohet si më tej në mënyrën se si është proceduar nuk pasqyrohet në librin e protokollit. QV 3473, GNV konstaton se në kutinë e votimit kësaj QV janë gjetur dy fletë tepër. Njëra fletë ishte votuar subjekti politik dhe fleta e dytë ishte vetëm me vula pa votim as subjekti as kandidati parapëlqyes. ZAZ umblo dhe vendosit e rakordimi kësaj përregullësie duke ndëryrë dhe të ndryshuar të dhënat reale në sistem, duke modifikuar numri e fletëve votimi dhe duke e rakorduar në mënyrë të palishme në kundërshtim me aktet të nënligjore dhe ligjin kodin zgjedhor në këtë rast. Ky rast i rënd pasqyrohet më së miri në librin e protokollit të ZAZ-s me vendimin numër 15. QV 3482, grupi numërimit numër 2. Konstaton se në kutinë e votimit kishte fletë votimi tepër. KZZ merr vendim arbitrar dhe abuziv duke lënë kuti një fletë për ta quajtur të papërdorur, për ta quajtur të papërdorur. Fleta nga KZZ nuk mund të quhet e papërdorur, mund të quhet e pavlefshme ose e vlefshme. ZAZ 64, QV 3416, mungon proces verbali me kod 08. Pas hapjes kutisë të materialeve zgjedhore nuk ka informacion të mëtejshëm. 3501 QV-ja mungon proces verbali dhe faturat e PEI-t. QV-ja 3513 nuk është gjendur proces verbali me kod 08. Nuk ka informacion të mëtejshëm. 3518 nuk është gjendur proces verbali me kod 08, nuk ka informacion të mëtejshëm. QV 3518 fraksion 1-shi nuk është gjendur proces verbali 08, nuk ka informacion të mëtejshëm. ZZ 67, QV 3456 u gjet proces verbali 08. Në kuti u gjet një fletë votimi më pak. U vendos të hapet kutia materiale zgjedhore. Nga informacioni i librit të protokollit rezulton se vendimarrja e KZZ-s është e dyshimt dhe nuk pasqyron me rregullsi qendrimin e saj në pjesën hyrëse ku saktësohet se ka fletë votimi mangut dhe më pas thuhet se ka përputhje statistikave të dalë nga materiale zgjedhore. KZZ shprehet se kanë votuar gjithsej 341 votues zgjedhës dhe në raportin e tabelës përfundimtare rezulton se zgjedhësit që kanë votuar janë 340. Pra, ka një mos përputhje me një fletë votimi.
Më falni vetëm një sekondë, lutem. Atëherë, nderuar anëtarë të kasit, pa rregullsitë e listuara nga ana e Lëvizjes Socialiste për Integrim, të vërtetuara sipas akteve shkresore dhe procedurave të mbajtur nga personat e ngarkuar me detyra zgjedhore, sjellin të gjitha një rezume të përgjithshme për shkak të pavlefshmërive të shumta të ndodhura në QV dhe ZAZ të këtij qarku, gjë të cilat ndikojnë në parashikimet e 960.1 gërma A e kodit zgjedhor. Pra, pavlefshmëria është totalisht e vërtetuar në për materialet zgjedhore dhe aktet që kemi vënë dispozicion, aktet të cilat janë prodhuar nga antarët e KZAZ-ve përkatëse apo nga grupet e numërimit. Fakti i tabelave përmbledhëse dhe rezultateve për kandidatët në shumë QV të cilat për mangësitë të një proces verbali nuk janë numëruar, po janë vlerësuar me zero, ashtu si që dispononi dhe ju nga aktet tona të depozituara cilësin e provës materiale, është një fakt shumë i rëndësishëm, një shkelje ligjit për shkak se vota nuk është lexuar, vullneti qytetarit nuk është lexuar, kandidatët nuk janë shpërblyer, të themi, në thonjza, në përmjet votave personale që mund të kishin si mbështetës të një zonet saktuar. Kjo, në kjo fakt është shumë i rëndë. Duke vlerësuar se nga na juaj do merët një vendimari objektive, duke shpalur të pavlefshëm votimet në këto ZAZ dhe në këto QV që ne kemi listuar në pjesën hyrëse të kërkesës tonë antimore, si dhe duke kërkuar që në këtë qark të bëhet dhe të ribëhen zgjedhjet në të gjitha ZAZ-t përkatëse në nivel qarku, përfundimisht i kërkojmë KAS, shpallën e pavlefshme të procesit votimit në qendrat e votimit të qarkut Berat, sipas QV-ve të listuara, përsëritjen e zgjedhjeve në qarkun Berat. Provat besoj se do i debatojmë një moment të dytë, pasi faleminderit fjalën. Ju faleminderit.